për diskutuar për këtë deklarat të kreut të spak, por edhe qështet e drejtsis me avokatin Spartak Njela, avokat falim derit. Ka presione ndaj prokurorve, pranon kreu i spak, diçka që u deklarua edhe për para pak ditësh nga ambasador e shteteve të bashkuarat Amerikës, juri kim. Ka presione në Shqipëri? Nesa jo është diplomate, mm -hmm. kë do të thotë cilët janë. Zonë kështetë, nuk është... Nuk është lëvizje e populista. Ka presione? Futin burg. Dëmë tënë, s'ka presione. Ose s'ka burg. Ose presione të bëjnë vetë. Ku di unë që bëjnë? Këtë di unë që bëjnë vetë? Digjot, jo thëmijë, s'paku përshkon drejt dështimit. Dështimit? Cila është arsua, këtë të zgjatemi, po dështimi kuptojët. Pse i referoni kështu? Sepse korupcioni për vazhdo në mënyrë galopante. Kjo dan, duhet të ndalon të korupcioni dhe krimi organizuar. Shikon e bashkë kemi qënë kur kemi biseduar dhe ju më keni thënë që ka nevoj për kohën e vetë. Ko apo kalon? Ko apo kalon, po janë trëmbur nuk kam vlerë. Ajo thot janë trëmbur. Po janë trëmbur s'kam vlerë. <laughs> Zonjë, se ju nuk e një një historinë. Gjëndja në Turkinë Osmane në funksion të korupcionit ishte shtekësho. Bërë reforma, bërë ligjë, shkopë, përëndimoret, bëhapë, këto. E zhjidhja ata Turku. Këta nuk e kuptojnë. Këj korupcion shkatron Shqiprinë. Do t'a lënë ata që për krajnë e... Këtë shkatron Shqiprinë? Kjo gjëndje e jo oligjore shkatron Shqiprinë. Do t'a lënë mm ata? -hmm. Jo. A do të mendoj hunë, ndoj të vendosin forcë. I... Do dhe këta do të kenë shumë keqë. Kaqë, vazhdo të jate për të